Njëri shumë dikus në jetën time është vjehrra ime dhe më duhet ta pranoj sot. Duhet ta them sot. E kam thënë në shumë mënyra, po sot do ta them tamam dhe dua t'ia them dhe asaj, sepse e dini, ne nuk ulemi ndonjëherë dhe të flasim me fjalë të mira, na duket e tepërt. Njëri u jute e di thua. Tani kemi punë, sa të kaloj këtë do ta them pastaj, asnjëherë s'vin dita kur t'ia thua. Kështu që unë her pas here mundohem që ti kem ato me vete, ti jemi bashkë, ta jemi drekt, gremi dolli, po prap duke parë telefonin jam, nuk është se jam duke folur. Ja tani e kam nën telefonin edhe po i flas. Po i them që je shumë dikuse në jetën time për shkak se ti je shumë e rëndësishme për familjen time të vogël, të cilën mbase nuk do ta kisha mbajtur dot pa ty. Sepse duke qenë një mësuese e mirë, bëra një djalë të mirë. Dhe mbasi bëra një djalë të mirë, i cili u martua për një familje, nga ato që kanë 1001 probleme, që ty s'ta pret mendja para se të hysh. Para se të hysh ti mendon që është fotografi, fotografia e dasmës. Ai fustan i bukur, ato flokë të zeza, të mbledhura, muzikë, duartrokitje, e do për jetën të mirë dhe të keq, po e dua. Dhe mbaron aty. Aty fillon në fakt. Fillon diçka që ty s'ta pret mendja fare, se çfarë të pret. Dhe nëse nuk e përgatitur, bën 1001 gabime. Dhe s'ka asgjë të keqe që ti bësh. Problemi është mungesa e njerëzve që komunikojnë me ty. Ti do të komunikosh patjetër me njerëz për të kuptuar, kështu është shumë ndop me ty dhe mbase që janë njerëz të gabuar për të komunikuar. Nuk ka më mirë se të vesh të pyesësh nënën e burrit tënd. Madje unë, përpara se të veja ta pyesja, ishte ajo që foli me mua. Dhe më mësoj për të birin, më tregoj. Lërë më pastaj kur filluam të kishim debate, dhe debatet forta, jo mba nda anën time, sigurisht gjithmonë, unë kisha të drej. Edhe jo djali saj vetëm, drita e syve të saj. Gjithë që më bëri të tua shumë, të mësoj shumë, dhe të kuptoj sa rëndësishme është një mësuese në martesën tënde. Njëri ju ka nevojë gjithmonë për mësues, ka nevojë për mësues si, si të shkruaj, ka nevojë për mësues që ta mësojnë si të hartoj, si të bëj hartime, si të mësoj, si të mbledh numra, si të bëj matematik. Ka nevojë për mësues të edukatës morale, kishim ne dikur, se si mësoj si të jesh edukuar, çdo më thënë gjestet të hishme dhe të pajishme. Ka nevojë për mësues vizatimi, mësues muzike, mësues si dallojnë tek ty diçka që tjerët se kanë. Dhe ta vënë në patë, ta vënë në dukje dhe duke ta vënë në dukje, mbasi ti nuk e ke as zhvilluar. Ajo zhvillohet dhe tiu, se ata kanë thënë që ti vlen. Dhe ti i thua vetes po un vlej dhe nuk ka mundësi ajo e pa dhe unë se shikoj, do e bëj. Pastaj më vonë ka nevojë për mësues jete, të cilët janë të jashtëzakonshëm. Ka nevojë për mësues të martesës tënde, sepse edhe vetë martesa është një është shkollë ku të hynë e papërgatitur ose e përgatitur, por e përgatitur gabim nga TikToku, nga Instagrami, nga njerëz të puthën, nga filma, nga idera se kjo është martesa. Dhe ty të duhet mësuese dhe aty. Vjehrra ime një mësuese fantastike, mësuese të saj, të gjithë kolegët e saj dhe nxënës të saj e mbajnë mend kudo që ka dhënë mësim, ka qenë gjithashtu mësuesja ime. Vonë, shumë vonë, mbas të 39-tave, po ama nuk e haroj këtë fakt. Dhe do të jem gjithmonë mirënjohëse. Dhe kjo është diçka që do doja t'ia thosha nënave sot, edhe pse është 7 marsi, po ato janë mësueset e para dhe më të rëndësishme të fëmijëve të tyre. Dhe madje unë 7 marsin e vlerësoj shumë më tepër se 8 marsi, që është vetëm dita e nënave e grave, themi ne, po 7 marsi është shumë e rëndësishëm, se nuk ka rëndësi ti jesh një grua pa arsim, pa edukim, pa kultur, pa edukim emocional, pa edukim njerëzor, pa kultur. Pastaj e njëri zakonshëm, e cili nuk është kultivuar gjatë jetës, nësa arsimi, arsimimi të bën të ndryshme, të bën vërtet shumë të ndryshme. Dhe prandaj në ditë si kjo do të thosha, nënave që rrisin djem, unë nuk jam një e tillë, unë kam një vajzë. Nënave që rrisin djem, është shumë e rëndësishme, varet shumë prej jush. Çfarë do bëni me djemë tuaj, si do e edukoni për jetën që i pret në bashkëpunim dhe në bashkëveprim dhe në bashkëjetes me një grua. Uroj shumë t'i mësoni me emancipimin, emancipimi varet prej djemëve, më shumë se prej vajzave. Vajzat janë të emancipuara, vajzat e din që vlejnë, po ju duhet t'i thoni djemëve që po vajzat vlejnë. Sepse, shikoj djemë të edukuar me idenë që vajzat nuk dinë.
Dhe pasaj detyrohemi në nëna dhe vajzave të themi djemë nuk din. Po nuk është e vërtet. Vajzat të djemë din. Bashk din dhe më shumë. Bashk është edhe më mirë. Kështu që kemi nevojë nga nënat e djemëve për mënyrën se si edukojnë. Dhe pastaj kemi nevojë nga nënat e djemëve dhe nënat e vajzave që të komunikojnë me dashuri, me emocione pozitive dhe duke pasur shumë në vëmendje rëndësinë e madhe të familjeve kur ato janë bashk edhe presin këshilla. Uroj shumë që të dinë të këshillojnë pa i ndërhyr aty në padukje në tyre, të këshillojnë që të kenë vetvetja. Dhe kjo është më e mira.